Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, vetëm Allahun falënderojmë dhe vetëm për Allahut ndihmë kërkojmë. E lusim Allahun e madhëruar mëshiruesin, mëshirbërësin të na falë gjunahet dhe gabimet tona, dhe paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin tonë Muhammedin alayhis salam. Drejtësia është themeli i çdo pushteti e sundimi. Mbreti më i madh e ishuar prej të drejtëve gjatë gjithë historisë ishte Dhul Karnejni, zotëruesi i dy brirëve. Është quajtur i tillë sepse sundimi i tij arriti në skajet e tokës, në lindje e perëndim, dhe sundoi çfarë kishte midis tyre. Allahu i lartësuar ja lehtësoi shkaqet e forcës e sundimit, dhe ai i përdori ato, sikur se i shtoi edhe për mirë. Dhe ky është një mësim për t'i marrë shkaqet që na mundsohen dhe të mbështetemi tek Allahu i lartësuar. Profeti i lavdërimit dhe paqja Allahut qofsh mbi të, i tha atij që e pyeti për deven: "Lidh atë dhe mbështetu tek Allahu i lartësuar." Dhul Karnejni udhëtoi deri në skaj të Perëndimit, deri në breg të oqeanit, ku gjeti një popull jo besimtar. Për ata, Allahu i madhëruar i dha mundësin të zidhte, e të vepronte se ta shikonte të arsyeshme, dhe i gjykoi me drejtësi dhe urtësi. Pastaj udhëtoi deri në skaj të lindjes, ku gjeti një popull që ndryshonte nga të tjerët, pasi nuk kishin shtëpi që t'i ruani nga dielli. Ky ishte Dhul Karnejni, të cilit Allahu i dha fuqi dhe dije sa arriti në skajet e lindjes dhe Perëndimit. Pastaj vazhdoi udhëtimin derisa arriti në një vend midis dy maleve, ku jetonte një popull që ishin pak të fuqishëm dhe të dishëm. Ata i ofruan Dhul Karnejnit pasuri që të ndërtonte një prit e cila do t'i mbronte ata nga rreziku i dy fiseve, Jexhuxh dhe Mexhuxh. Por ai e refuzoi pasurinë, se nuk kishte nevojë. Ai kërkoi prej atyre ta ndihmonin në ndërtimin e kësaj prite me disa copa hekuri, dhe kur e ngritën murin prej hekuri midis dy maleve, hodhi mbi këtë mur bakër të shkrirë, e kështu e mbrojti këtë popull nga Jexhuxhët dhe Mexhuxhët. Dhe kjo prit do të mbesi pa u prishur deri pak para ditës së gjykimit, derisa kur Allahu i lartësuar të lejoj që ajo të prishet e të bjerë dhe Jexhuxhët e Mexhuxhët të shfaqen para njerëzve.